Kuvendi komunal i Ferizajt sot ka mbajtur seancë të jashtëzakonshme, ku pike vetme e rendit të ditës ishte raportimi për menaxhimin e situatës me pandemin COVID-19 në këtë komun. Seanca e kuvendit komunal të Ferizajt u zhvillua online. Drejtori i shëndetësisë Bekim Ademi tha se këta dy muaj, ekzekutivi i Ferizajt mori vendime të rëndësishme në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Dezinfektuam të gjitha objektet shtetërore, ato të objektet të kultit. Po ashtu ndonjë mbi 4.000 pako ushqimore dhe higjienike për familjet në nevojë. Kjo fal donatorëve të cilët kanë të shumt, ndihmuam me mbi 500 pako ushqimore dhe higjienike komunitetet jo shumicë. Ndihmuam edhe nënat vetëushqyese me pako ushqimore. Po ashtu me bi 200 pako ndihmuam organizatat jo qeveritare, ato me komunitet në bazë, si që janë Hendiferi, Hendikosi, organizata PEMA, qësatat e verbre, qësatat e darja nga luta, si shtab emergent po ashtu, kërkuam që shtohet prezenca e policisë në rrugët e qytetit Sheshe, që mos kemi probleme me anë të çarkullimit të qytetarëve, grumbullimit të qytetarëve. Urdhëruam bizneset që ofrojnë shërbime, si marketet të ndryshme dhe furat të ndryshme, që të pajisen me masa mbrojtëse, të kenë dezinfektues, mos të lejojnë qytetarët të futen në marketet të ndryshme, në furat të ndryshme, pa masa mbrojtëse. Ndërsa asamblistët patën pyetje dhe kërkesa të ndryshme, të cilave ju përgjigj drejtori i shëndetësisë Bekim Ademi. Unë kërkoj nga kryetari Aliu që të jetë në mbështetje financiare për kompani publike. Ata tani më po dihet gjendja e tyre financiare, inkasim po thuaj se nuk kanë realizuar në këtë periudhë kohore dhe pagat e punëtorëve nuk janë kryer për këtë periudhë, domethënë të muajit, pagat e muajit prill nuk janë marrë plotësisht, është fjala për kompaninë Pasërtia, Ambient dhe stacioni autobusëve Ferizaj. Pasi u përmendën gjitha masat, punëtorët shëndetësor që janë për momentin me karitas. Ata nuk janë përfshin në pakon e këtë pagën 300 euro. Këta kam e ndu komuna për ta, pas për asu që janë i numën i madhë i punëtorëve, edhe që nuk e kanë, nuk e përfitojnë këtë pagë. A kam e ndu komuna me donë ndoj bugjet për ta? Dhe da të shijet mundësi që ne da të si institucion komunal të kemët Moska dhe t'i ofrujmë edhe Moska falas që ose ka mundësi për qytetarët, po qytetarët se si dhe t'ken Moska kur rinë për markete, kur tërkoj shumë nga përgjone komunale shëndetësore, kështë dhe t'mera. Në lidhe me pakot kisha me pakot emergjente që janë në ushqimore, kanë fjallën edhe sanitare, me thonë drejtën e kam një kërkes nga komuniteti Ashkali këto ofër të pjesës Alaonës që i thujnë, që janë anku sepse ata përfacusit e tyre që kanë morë pakët u shimora, polisa që kanë dërgu në komun, kanë bo diferencime të vetë ata edhe i kanë shpërndo ato në mënyrën se si kanë dosht ata edhe kujt kanë dosht ata edhe nuk kanë shku pakët aty ku është dosht. Kështu që mirë është drejtori me pas parasysh, edhe këshillë emergjent, edhe pse përfaqësues të tyre kanë pru listat, prapë se prapë, besoj që do të me pas parasysh që me bo një kontrol më të madhe, se si pas përfaqësues ato mjetë, ato pako. Do me thonë, kemi parë që një pjesë e zyrtarëve komunal kanë qenë njerëz zakonisht të angazhuar, mi po gjithashtu kemi parë që një pjesë tjetër e zyrtarëve komunal nuk kanë qenë të angazhuar. Prandaj kisha propozuar që mundësisht këtyre rezultorve që kanë qenë të angazhuar, edhe këta le të jenë përfitues të ndonjë, ta quaj ashtu, shpërblimi në vlerë monetare, e cila mund të ndohet qoftë nga niveli qendror, qoftë nga niveli lokal. Kisha dashur ta pyes drejtorin e shëndetësisë, cilat kanë qenë ndihmat e nivelit qendror për komunën tonë, pasi ne dimë që janë dhënë spoku 10 milionë euro për furnizim edhe për nevoja rreth COVID-19. Sa është përkrahur komuna Ferizajt nga qeveria? Se i përket mbështetjes financiare për kompanitë publike, jemi të vetëdijshëm që ata tani po e kalojnë një kohë të vështirë për arsye se
kanë munges të inkasimit mjetëve nga ana qytetarëve. Ne i kemi sugjeruar që këta të kërkojnë edhe nga pakoja emergjente të cilin e ka parapoa Qeveria Republikës Kosovës, po edhe jemi të vedishëm dhe të gatshëm po ashtu edhe ne si qeveri lokale të jemi në ndihmë dhe krahtyre. Sa i përket punëtorëve të Karitasit për paga, është ulëzuar edhe menaxheri i kontratës, por edhe Karitasi që të bëjë listat gati dhe t'i dorëzojnë në Ministrinë e Financave, dhe kjo listë tani më vetëm është dërguar për pagesa dhe unë shpresoj si shumë shpejt edhe këta profesionistë shëndetësorë t'i marrin këto pagesa në fjalë. Sa i përket pajisjes me maska, tek pyetja e Aliut, a kemi mundësi ne t'i pajisemi me këto maska? Unë mendoj që është pak e vështirë për arsye se maskat po mungojnë në nivel vendi, nivel edhe globit dhe është problem për t'i pajisur. Pakut për komunitetin Ashkali, mund të ketë kështëpërdorimi, mund të ketë kështëpërdorimi, po mos harro ne kemi gjithë personat të cilët janë me asistencë sociale, 960 familje, të gjithë kanë marrë pako ushqimore dhe higjienike. Dhe listat janë marrë nga qendra për punë sociale. Mund të theksojmë që fillimisht kanë munguar ndihmat nga Ministria e Shëndetësisë, për arsye ndoshta edhe të mungesës së këtij materiali edhe në Ministrinë fjalë. Pastaj kanë filluar të vinë, po jo në masën të cilën e kemi kërkuar ne si shtab emergjent, përkatësisht si qendër kryesore miqësisë familjare dhe spitali i përgjithshëm. Kjo ishte seanca e dytë e jashtëzakonshme që kuvendi komunal i Ferizajt mbajti që kur është përhapur koronavirusi në vendin tonë.